Situata nuk është as pak e mirë në Bashkinë Malësi e Madhe. Televizioni Rezafa mëson se në 24 orët e fundit rreth 70% të territorit të kësaj bashkie vuan mungesën e energjisë elektrike, një situatë që dëmton së tepërmi këtë zonë, e cila duket se është lënë harres nga titullari i saj Tonin Marinaj. Ky fund në vend që të jetë pranë banorëve, duket se nuk shqetësohet as pak për kushte minimale të jetesës së tyre, por e vetme gjë që ditë të bëj janë premtimet të shumta që nuk janë realizuar. Me herët Marina e kishtë e premtuar zgjithin nësaj problematike, por as e premtim nuk e kam batur gjatë dretimit të bashkisë malësi e male. Kësë isoj banorët duhet kaloj një fund vitas pak normal, te ekse në disa fshatra dhe bora rrinë në disa centimeter, dhe tashmë u ushto një tjetë e problematik, ajo e mungesë energjisë elektrike. Kjo është një situat e papërgjeshme dhe nga ushe e e male, me në krye drejtuasin Ermir Gjej, një person i vendosin atë post nga deputeti Paulin Stergaj, por që nuk u gjenet pran banorëve për zgjithin Banorët presin një zgjidhje këtij problemi, pasi kështu nuk mund të vazhdohet më dhe janë lodhur nga premtimet, po lën pas vitin 2020 dhe akoma diskutohet për energji elektrike, për më tepër që festa fund vitit është afër, por duket se banorët e Malësisë së Madhe do t'i kalojnë në errësirë dhe një pjesë të tyre të vetmuar. Kjo pasi politika që janë ndjekur në fshatet e kësaj bashkie, jo vetëm që nuk i kanë ndihmuar banorët, por përkundrazi kanë bërë që shumë prej tyre të largohen e kryesisht të